Për shëndet të shikus të ndashëm, son të ne emisionin integrimi, kemi të thua një shqiptari cili ka ngritë dhe lartë emin e punëtorit në Suedi. Me di e angazhim maksimal ka kriju një bërtham biznesore me mbi 70 punëtorë të punësuar në Skandinavi. Sot kjo drejton njëmdhet kompani në një shtrirët Europë, Kinë e Dubai. A përveç aurolës së mirë që ka kriju dhe dhe bizneset të ti, gëzon edhe reputacion brenda komunitetit shqiptar në Suedi dhe jashtë Suedisë. Nuk ka aktivitete kulturore, fondacione, bëmirëse, e apele, për përndi, materiale, ko a e s'ka marrë pjesë. A e gjithashtu, tani ka hapë edhe një shoqatë bëmirëse në Kosovë me emrin në dimonë ti. E a e është Halim Hoti. Mirë të erdha, Halim. Mirë se si u Halim, kur erdhe në Suedi dhe cila ishte arsua ardhjes tuaj këtu? Po, në përgjësi një pjesë e madhe e poplë të me paknasit, me protestat, me të regjimit serbë që ishen të kryume dhe në atë ndrimin e kove prej shtypjes në demokraci, atë e fillun edhe disa të kure të vëndëmatë të problemet të, pop të popullësit shqiptare, ekonomike, e, ekonomike edhe të shtypjeve dhe matë të, të regjimit serbë, dhe kështu që ishte situata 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 ishte shumë e adaptë në në at, atë atë pjesë të Kosovës, kështu që një pjesë e madhe e popullsisë morën rrugën për gëbet me të madhe, krahasim me vite të tjera të viteve 60-70. Kështu që ona e dhona isha një ndër ta që edhe në vitet e nëndhejta. Pse e zgjodhet uh, për kërështë së vëdinë? është fështirë të të përsa të kresh kujtimin në atëku, por e, ishte e vetë një mënyrë që në atëku ishin, ishin rukët për të kaluar, për të arë në sëdi, ishin pak më të, të leta dhe shteti sëdes pranën të pak më letë në krasim e shteti tjera. Halim, cili ishte qyteti i parë dhe puna parë që e në sëdi? Në sëdi, kur kom arë në vitin 1992, e mas pari kemi arë në qëtitën e Gëtëburgut, ku kemi jetu tre muaj në një hotel, pas taj kemi shkuar në Dalës Land, Dalës kufirit të Novegjis, dhe pas, pas aty të dhe sa këmë marrë leshë ndërimi këmë nejtë në Odevala, hafer Odevalës, dhe në vitin 1995, të kënë vitin 1995 kemi ardhë në, në teritorin e Halandot, të afrë gëtë në komunën e Varbergët, ku prej asaj ditë jemi në botën në të njëtën vend. Cila ka qenë puna parë e jotja? Unë qysh, kur kom marë në fillim në Göteborg, në Hotel Kurishta, kom fillu me aktivitete, në atë ku ka qenë vetëm aktivitete të shërqatave dhe të lidhës demokratike, nuk ka pas parti tjera të kryu me në shtete evropiane, jashtë Kosovës, po edhe në Kosovë, gjithashtu akun, ka qenë vetëm lidhë demokratike dhe kemi jo më angazhu të shkaj në shëqata, në bledhje, në takime, kom fillu me, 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 me më sëgjuhën, por edhe kërë këmë halu në, në kampën gjatë pritës e leqëndimit, kom, kom shku në shkollë për të kryrë provimet edhe gjuhës suedeze me ku. Halim, për ashtat më të vite hapet firmen e parë. Pse zgjodhet me punu për vete jo për tjert. e, nëherë, kod, të tjertë? Nëherë, është dashtë kotë dheri sotë të integruhem këtu, edhe dhe, dhe sa ta më sa i kështë që ka, ka shku një periud disa vite, dhe në vitin 2003, dikon prafesisht, kom, kom barë kompletimet e shkollës lartë që i kom kry në Kosu, kom kompletu këtu, dhe kom kry kurset si CNC operatër, AutoCAD dhe CAD CAM, ku kom përnu një, një fabrik të Volvos me programime për 6 vite, dhe, dhe sa so fabrika është bëllë, dhe pastaj gjohën e përvecova dhe erdi u pjekua që të mendej të bëjt diska ma tjepër së sa që dhët vetëm prit nga një pagë jore. Ju jo sot keni një mëdhët kompani dhe jo vetëm në Suedia pa Europë, po edhe në Dubai e kinë. Si erdi kjo ide që të kaloni edhe e, jashtë Europës, që koni në Dubai e në kinë? Jo, e, qër, kompani kjo është veç nëmër për të hapë kompanim njëri mundet me hapë 10, 11, 15, 30, Kjo nuk është aja par e kësisi të tyre që është interesante. Edhe mirë po, për ty e tyh, kom disa kompani që që anga në disa drejtime të kompanive, e, ndërsa kompania kërësore, e, borimi kërësore jetës dhe ma është në drejtën të arisë, ku bëjnë drejtime në me për mes të ndjerave, të mahu komunale shtetërore, edhe bëjnë ndërtime për, për kompaninë time bane se ora që është shumë ë ndërsa bizneset jashtë jashtë Suedis kom nuk, kom kanë iknaçën vetëm e kënaçën vetëm me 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 bizneset tuaj kom kom dëshiruar që të krijojë pak elektrikën tregun ndërkombëtar, edhe për këtë arsye edhe mu kanë kriju mundësit dhe kom kom kaluar në për disa shtete të botës, mbas shumë ti kom kanë në Kinë për të kërkuar treg diçka ndërkombëtar. Për aty të kom shkuar në Dubai, për Dubai të dhënë sa shtete tjera arabe këta dione, edhe mirë po kom pasur që nëse njëri është i interesuar dhe angazhuar ka trek çdo kon në botë. Kjo do më kanë ndihmuar mua më tepër se të afsohem, më tepër se të bëj krahasimet, që të bëj domethënë në të bëhet realiteti i i bizneseve këtu ku jetoj dhe punoj. Në më tonë, si kompanit të vetë, si prodhimi ju ti, ose punë e jotja është ndërtimi, është ndërtimi i banesave të larta dhe huazimi i atyre. Po. Ë pastaj keni edhe edhe diçka me makina. Po. Ë po në Dubai në Kin, cilat janë punët që ja, që bëni? Atje kom pa, kom çaut në biznes të të disa llojeve të fasadave. Kom çan në jashtë në në Kin, do të thonë do të vaj kem pas marrëveshje me një me një kompani së me një kompanjime me në shka vesh mbathje. Ati kam qenë... Si aksionar. Si aksionar. Edhe në jo më tepër. Ndërsa, ma shumë tani jom përshëndru këto në sëdi këtu ku jetaj. Sot një një se si një ndër biznismenet më sëkëtëse shumë në sëdi. E, dhe realisht nuk i ndaluar dhej me këtu. Ju kini hapë edhe një shoqatë në Kosovë. Shoqata që quatë në dimadhe ti. E, cilat janë arsyet të hapje asaj, asaj shoqata tjë jo më kënaqen me atë nivelin ku kum rri, edhe më më thonë se kam filluar një ndër bizneset në atë kurs ka qenë shumë aktuale domosht e para shqiptare, do sh, do, sh, do sh ka të ka qenë disa ti ndërvesh në gishta. Ë për këtë arsye jo edhe pak i kënaqë që kum arrit te sa kum arrit këtu, por pas pas bizneseve të mia kam kam jam mundu që të që të punoj diçka edhe më tepër, të kontriboj diçka më tepër, duke filluar të të të, të ndihmoj edhe farefisit, shoqërisë, miqësive, domosdoshmë pak ma gjerë seso, më gjerë se sa vetvetja. Domethënë arsyeja e hapjes së kësaj shoqate është ndihma e njerëzve atje. Ne dimë që ju ë keni ndërtuar edhe shtëpi atje. Keni domethënë i jepni ndihmë për çdo fest që bëhet. Po sa shtëpi gjithsej janë ndërtuar nga Halimoti. Çfarë? për këtë jetë punat e shëqata humanitare, humanizmin e ku fillu për bas lufte, shtë vim, vim po, po masandej, për që të mënyrë vëllëtare, personale. Po, po, masëndej e poshtë arsipër që të hapë një shëqat, që të punojnë vetë për institucione komunale, të shtrijet në të gjitha komunat e Kosovës, gati për thuaj, dhe në bashkëpënim me qeverin e Kosovës dhe ato institucione që janë funksionale, për të sot e këtë pak për të kontribuat dhe për të zbut pak këtë lajtë në vilit. Aksioni i fundit i kësaj i shoqate ka qenë javën e kaluar, apo para 10 dite. Po. Si e shini si sukses? është sukses? Jemi mundu që të bojmë në disa forma në bashkëpunim për mes institucionëve komunale dhe kontributin ma të madhë këtu ka dhonë përveç ekipit të shoqatës ko është është Liridon La Pashtica dhe manageri kësor është Labinot Hashani po janë edhe disa të tjerë në me në ekipin ku të kanë bënë kontribut kanë dhënë shumë të madh, ata punojnë shumë ndonëse pa ndërprerje, e po së edhe me institucionet komunale, së edhe me me gjithë të gjithë bashkëdhetarë të të në Kosovë dhe jashtë si të gjithë të gjithë ndonëse dashamirësit të bashkëdhetarë që janë jashtë Kosovës në të gjitha shtetet e Evropës dhe më gjerë. Halim, ti e din edhe me të befasu ti ke hapë së fund një edhe një firmë turistike. Dhe jeni vë deklaruar që këtë firmë nuk e keni hapë për vete, po për Republikën e Kosovës dhe për e, komunitetin atje. Nga shpjegot pak më shumë. Po, qka më mërmenë si dalim, si dalim është pë për veç këtyre bizneset tjera që ku mëndu t'i shka pak më tepër, po këtë e këmbo për, për shka këtë përvojës dhe këtë për diso shtetet në për Evropë, në për Butës, Amerike, këtë adhjone, njëri sa so ma shumë jetën, sa so më shumë vizitën, sa so më shumë otën edhe shemë më shumë. E dhe atëherë, mu, unë edhe mu, më ka pëlqy një ide se shumica hapin agencionet turistike të për me marë njës nga Kosova me qënë Turqia, po me qënë Spana, po këta dhjo në Egypt, në përvendet tjera të dreshme të botës, e, për të fitu lekë thjesht, po edhe për të mundësuen ati publik, ata që i kanë më kushtet me dalë me, me, me po përshimet ashtos aty ku kanë dëshirë. Mirë po, onë e komendu pak më ndryshë. Pak më ndryshë komendu që i komendu që ka më i bebo për vend timin, që me marë me hopë një biznes, ju biznes, po me hopë një turistik, që me, me ndihmu Kosovë, që me prunë për shumë turist nga gjithë Evropa, nga gjithë bota me orën Kosovë atë. kur të vinë të gjithë Kosovë, nëse për bëjmë një matematikë të jeshtë, vinë 500.000 turist në vetë. 500.000 turist, vetëm nga një ero me, me lanë në Kosovë, më më bëjmë 500.000 euro. E kështu që onë e kom bërë një, një, një farë projekti, zbashko me një grupë të studentëve, ndë më më një ekipë, zbashko kemi bërë një projekt, ku kemi përnu në 2 vite, dhe me përfshinë gjithë teritorin e Kosovës dhe me përshinja dhe një pjesë të, të Shqipëris, ku aty do të përfitujnë të gjithë, ju jo vetëm ne, ne se organizatë kemi para par po të fitujmë 10%, me atë 10% të i pagujmë pagat e aty në Cicirona, vëtë aty në Tazilësion, kur rinë aty në me bo shërbime, këtë da di dhe ma dhe vëtëm për shërbime të unët, të ekipit që pojnojnë me pritë më safet dhe me për cilët më safet. Jo di në këtë da di në e fartatimi marrëmen që me, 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 me milionera. Por aty fitujnë edhe, edhe një nanë që baran qarop, e shet ato të një turist tenit, që vinë atë, ose qëtë flinja, pite, dëmohët, pregaditë dëmohët, tradicionale, ose edhe një agjension që bon u tartë, ose një, një agjension dëmohët, ose një restorant, ose bon një hotel, për fjetë dëmohët, për ushqime, dhe mëtë gjitha të fituin, zbashën, për kretë të rejtuin në Kosovës. Jo mundu që të përshin shumisën e vendeve, pikave, makrosurët, që të rejtuin të Kosovës e kemi planin, e kemi ban planin, planin është egzistën edhe në web faqe, egzistën online, egzistën ku zdo të rrisë, edhe është në, për më më të rrisë, është i përkëtujmë në gjashtë gjuhë të botës në, në web faqe online, ku kanë mundësi të për, për mes web faqës të, të bojnë rezervimet online për gjitha shtetet të botës, dhe aty kanë mundësi të shofin projekte dhe të shofin hartën dhe pikat e njësës, pikat e dëmonë nëse do në të zhjithin viziten një ditore, dy ditore, tri ditore, apo katër ditore në Kosovë. Kemi para po që për katër ditë mund të shofin mjaftë. Kalim, për kalim të një të karakteri juaj. Jo ju një një botërish që jeni njëri e human. E din gjithë që edhe keni pasurit madhe. Po, s'keni e vetëm që keni pasurit madhe ka në dhe të tjertë. Po, ku është ajë qelë që ti je human dhe nda në djerësën të ndë me të tjertë? Nuk e di, ndoshtë të dikush me ndanë që jëmë në e farë, ku të di kom farë pasëri e dishka të modë me marë mense, nuk kom pasëri të marë mense, kom pasëri vetëm sa për me mojtë familje, rrethin edhe për me ndihmu pak. Dhe ma, po, ma atë pasëri që ka kom, mjaftën për familje, mjaftën për... për për të bërë kushtet jetësore mesatare. Po përvecë saj, është, është më rëndësi që ka mund njerit të, të ndoj që atë ka shurët bukës që i kota të, të më vetëm për ti, edhe për të tijet, jo vetëm për veti. Dikush më ndonë që ndoshta nëse nëse ndihmon dikon me 5 lek, ndoshta do më jo, për kondrazi, edhe ma të i pasërët. Pasëria, në kosh pasëria, vetëm me, me fitu lek edhe me, me shtini kontë me thonë i disa lekë në kontë. Po pasëria është ma amodhe që ka ti mund me ndihmu, edhe që ka ti mund është që ka ti lenë pas vete. E, kjo, kjo të shtenë me me ndu që e, me nda, atë atë kushtë që e ki, atë mundësi që e ki, me do të barabartë edhe me dikon, me dikon që e në këko nivellin e, e aty në kushtë që e ki ti, që me një soma të barabartë, të gjithë. Dëmë tonë, e ky tip or e bën një njerëj me plot kuptimin e fjalës njerëj. Ë Halim, ku është e vetën Halimi? Ë cila është pika jote deri ku do ndalosh ti? Po jeta njerëzuar është e kryer masi sot që njeriu jo, prej sot prej kur të lind edhe deri deri sot e ka shkuar zoti me jetuan, ë duhet do të njëjë me koni pak nëse me vetë vetën, do të më ha me tu, do të me ponu, do të me bashkënu, dhe sa të njëri ta ka mundësi, ta ka shëndetin, ta ka kapacitetin, dhe ma do të më nalë, nuk do të më pajtu me vetë vitë me thonë, që ta shu bo vëllë për mu. Nuk do a e ki moshën 20 veqara, 50, 60, 80, 70, 90, sa ka shu zotë me tu, nuk do të nuk do më nuk përsektuat mosha, po të përsektuat mundësia dhe asit një. Kështë që mu më mërmenë që është mirë njeri nëse i pëtë mundësia që me shfrydzërasin që me punu sa ma shumë, me ndimu sa ma shumë, me kontribu sa ma shumë dhe e sot ka mundësi. Halim, me gjithë këtë angazhim që e ke, me gjithë të kompani, me gjithë këtë bëmjërësi, si e ke, do më tonë, si a delë me umara dhe me familje? Po, du të milon njëri pak keshë punë, është realiteti që pjesën matë madhe e kom, është që e kom ndaj punëve të mjë dhe mabë, jetës time, Të, po edhe, edhe një pjesë tjetër me familje dhëtë mendo, me ndohë, me të minjë së bashku, po edhe kontributet mas me lënë, kështë që ka herë me ndohë i nuk e di, a thë zotim dhe fuqia, nuk e di pëse nuk lënë, apo nej, 3 mëtur, 6 mëtur, 8 mëtur në ditë, me gjitha të ditë e javës, edhe nuk e di vetën, ndo një lënë dhe nuk e di pëse, as vetë se kupte. Për zdoj dhe të rojë suksese. Alim, me ndimi jëtë për televizionin e parë vetëm shqiptarë në Skandinavijë, alpse, Uh, unë e shumë jëmë egzum kërë këmë dëgju që i kene e filu në e hape të këti lojtë të televizion për, për komunitetin shqiptar në Suedi, i vetë televizion që është që egzistat qëtash për qëtash edhe është i nevojshëm ku jetu e në bi qënë mi i shifra jo këtu ku ta dhjënë të po në bi qënë mi shqiptar jetu nga visat shqiptar jetu e në Suedi edhe i vetë televizion është i vetë komunikim është që që nga ndihmon që nga jep shpresë edhe që nga jafron që dhe më hatë që kuptojmë të zjetë agjante për mes televizorit juj dhe ju falendrej shumë që e keni bo një punë, e keni bo që pak kushe ka bo këtë punë që e keni bo ju me këtë televizorit, me këtë hopit e televizorit. Falendrejt. Halim Cili është mesajë juaj për të tanë. Në këtë kohë pandemije, në këtë kohë krize, sepse është në të vërtet është nda, është përnda shumë, ka fillu me u shpërnda virusin Suedi. Po, që është është realitet. Këtë pandemit me marrë me historikisht në të 2000 veqari në fundit gjanë materialet mjaftushme ku kanë qenë dikon 15 për tyre matërzeshmet që kanë bëjtë në deri sa disa cindra miliona njerëz në përbot kanë qenë në këtë të nivellit edhe matërzeshme të rësë se kjo, mirë po tash për tash edhe kjerë pandemi që është faqë orë diçka e rejë për shkencen diçka e për mjekësin që dohet ku për më gjithën, është, është poplit do të me mujtë më vedicu, me mujtë më ru, me mujtë masë pasë shumë kontakte, që me mujtë me, pak me nalë, me nalë suksesin për atë në misë, që masë me marat hovin me miliona në për bot, po me, me nalë pak dheri sa gjinët ndë një ndë e këndër këndër kësaj pandemija që është mjaftë të rëzikshme. Me humë kënë u do të hupë letë, si pas borimeve shkenësërure dhe matë mjekësure, nuk do të huplet. Kjo do të silët, do të jetër me disa mujë, disa vite, ndoshta 1 vjetë, 10 vjetë, nuk e dhjetë sa vite dhe jetër. Mirë po punët njeri me nëllë dhe sot gjinët një shkarë një një vaksim këndër kësë epidemi dhe mojë me nëllë pak që mos më shku jetër njerëzësh me milionë shë. Halim, fanderitim do të kohën duhet që për televizionin dhe shikus të televizionit Pa të për juve, ju rëjmë suksese, e shala kalenë që shosh mas bukri edhe pa besej që e meritone dhe keni një meritë shumë të malë në epokën në Shqiptarë për këtë qka e bunje për këtë rizion. Shumë fëndet. Pra është i ku të ndërruar, këtu ndohemi bashkë. Shqimi në të premë tjetër. Ishim me Halim Hotin. Natën e mirë dhe mirë në beqë.